Mirëmbrëma të nderuar shikues, emisioni 10 minuta. Pasi partitë politike paraqiten ankesat e tyre, tani gjithë vëmendja e opinionit publik është kthyer drejt gjykatës administrative. E për të biseduar rreth kësaj teme në studion ton kemi të ftuar profesorin e së drejtës Osman Kadriu. Profesor, mirë se erdhët në studion e 10 minutave. Mirë se gjetëm. Profesor, si shifni ankesat e partive politike që dërzuan gjykatën administrative? Por shiqoni, është evidente se përfundoi procesi zgjedhor dhe ajo që është normale dhe që pritej pas procesit zgjedhor dhe vendimeve që solli Komisioni Shtetëror Zgjedhor, subjektet politike kanë ushtruar mjete juridike konkrete. Është një drejtë e cila edhe për të cilën përcaktohet edhe vetë kushtetuta e vendit si akti më i lartë juridik dhe politik, dhe në kornizën e të drejtave dhe lirive të njeriut parashikohet e drejta e ankesës, do me thanë si e drejtë kushtetuese. Në të gjitha të raste kur palët, do me thanë, gjelin ju të kënaqur me vendimet e shkallës parë. Pasi kemi ne ankesa, do me thonë konkrete, sidomos në pyetje janë ankesat e LSDM-s, a kemi edhe ankes nga VMRO-ja, DPMN-e, është tash e udhës që gjykata administrative të sjellë vendim. Çka janë risit që lutem si pas rregullativës pozitive, të cilat zbatohen kur gjykata administrative vendos për këto mjete juridike. Në një, është me rëndësi të dihet se gjykata administrative, edhe pse është e shkallës parë, këtu vendos, ju lutem, në formën e prerë, edhe të fundit. Edhe në dy, prej tre mundësive juridike që ka gjykata e shkallës dytë kur vendos në bazë të mjetit juridik, këtu ju lutem zbatojnë vetëm dy mundësi juridike, që do të thotë se këtu nuk kemi këthimin e landës prapë, që është mundësi, dhe me thanë, në gjukata tjera, dhe me thanë, kur vendoset në gjukatën e shkallës pare dhe kur vendoset gjukata e apelit në bazë të ankesave. Gjukata e apelit ka tre mundësi, dhe me thanë, ta vërteton, ta kthen prap landën, edhe natyrisht ka të drejtë edhe vetë në mënyrë meritore të vendosë, në atë mënyrë që e aprovon si të arsysh me mjetin juridik dhe e ndryshon vendimin e shkallës pare. Këtu, dy mundësi juridike ekzistojnë para gjykatës administrative, cila duhet të vendosi për ankesat të fjalë. Në një, si që është e njohur, gjykatë administrative ka pasur atë seancën e parë ndënjimore, i kanë dëgjuar palët, përfaqësuesit e palëve, se cila prej palëve e ka arsyetuar, do me thanë, atë ankimimin me fakte dhe akte konkrete, dhe tash kanë gjelë, do me thanë, e faza kur gjykata administrative do të sjellë vendim. Cili mund të jetë vendimi i gjykatës administrative? Shpesher flitet se gjykata administrative ka një punë të rand, ka një punë delikate, shumë vështirë do të ketë se si të vendos. Unë kam mendim tjetër, lutem, me qenë se buroj nga pushtetit gjyqësore dhe kam qenë gjykatës, fare nuk është punë e rand për gjykatën administrative të vendosi për mjetet juridike. Dhe, por me të vetmin kusht, ajo nuk dhe të ketë rand të vendosë, në qovë se ju lutem nuk shfaqë ansi, dhe me thanë, në vendosje, edhe në ndy, në qovë se ju lutem nuk bjen në ndikimin, në influencën, trysnin politike të partive politike. Profesor, si pas jush, në cilën anë do rëndoj peshorja e gjykatës në atë ligjit apo të pushtetit, pas ishte dhe porosia e Komisionit Evropian që e kërkon të këtë? Por, gjykata administrative do të ketë vështirë vetëm dhe vetëm në qofse i pranon, ju lutem, influencat nga jashtë, i pranon trysnit nga jashtë, i pranon të gjitha ato ne të them kushdëzime, kështu me radhë, që nuk, asesi nuk guxon. Fillohet për një parimi, ju lutem, se gjyqësori në çdo vend, edhe në vendin tonë, është i pavarur. Kështu garantohet pavarësia. Në qofse gjykata, ju lutem, vendimin e sjell ekskluzivisht të bazuar në norma juridike, ekskluzivisht të bazuar në ligj,
ekskluzivisht të bazuar në kushtet e UT. Atëherë dhe vetëm atëherë ne flasim se gjyqësori me të vërtetë vepron ashtu sikur se kërkohet nga rendi juridik i shtetit. Përndryshe do të kemi domethënë pasojë tjera. Si e komentoni deklaratën e kreut të VMRO DPMNE-s Nikola Gurevski, i cili tha se kjo gjykatë do të jetë në favorin e tij, sipas cili është komenti juaj? Po shqyoni, tash unë drejt rregoj nuk është e udhës unë ta komentoj tash deklaratën e tij. Deklarata e tij jo personale është qëndrim i tij partijak, por nuk është i udhës që paraprakisht ai të prononcohet, meqense me atë që e prononcohet se si do të jetë vendimi i gjykatës administrative, ai bën një prejudikim, domethënë se si duhet të vendosë gjykata administrative. Në krahasim me subjekte të tjerë që janë treguar shumë korrekt, ju lutem, mendoj se partia e VMRO-s në këto mitingjet, në këto faktikisht në këto fushatat pas, sidomos pas procesit zgjedhor, në ato protestat të quaj, ata manifestuan, një lutem, një lloj force, një lloj kërcënimi ndaj gjykatës, duke përfshirë edhe vetë komisionin shtetëror. Mendoj se ajo nuk është e udhës, nuk është logjike, bile, nëse analizohet mirë ata në ligjore, është edhe antiligjore. Nuk guxon të më thanë subjekti politik ti përdor ato kërcënime se si duhet të vendosi Komisioni Shtetëror Zgjedhorës, se si duhet të vendosi Gjykata Administrative. Ju lutem, Gjykata Administrative përsëris, pa marrë parasysh kërcënimet eventuale që ekzistojnë, ajo duhet ta zbaton normën, duhet ta implementon normën juridike, edhe konform normës juridike duhet të sjellë vendim. Atëherë dhe vetëm atëherë vendimi do të jetë ligjor, i arsyeshëm, i pranueshëm dhe në rast se kemi zvarritje dhe nuk kemi një përfundim të epilogit të gjykatës administrative, cili do jetë pozicioni i presidentit të shtetit Gjorgje Ivanov në këtë rast? Për shkjoni, kushtetuta ka reguluar edhe shumë mire ka sankcionuar çështje në formimit të qeverisë edhe përcaktimit të mandatarit. Si që është e njohur, kushtetuta e ka reguluar këtë çështje në mënyrë se pas konstituimit të parlamentit, fillon të rjetha e afatit 10 ditor, në të cilin afat kryetari i shtetit duhet të athirë, si që thotë kushtetuta, jo liderin, por përfaqësuesin e asaj partije e cila ka mandatet të mjaftueshëm që të formon qeverinë. Në qoftë se ngel që vetëm me një shumicë relative prej gjatë 2-3 deputetësh të formohet qeveria, atëherë edhe kompetenca e parlamentit do të vjen në pyetje, ai do të ketë një kompetencë të përgjysmuar, faktikisht të kufizuar, meqense për një mori të çështjeve, ajo mori e çështjeve është mbi 15 çështje, për të cilat parlamenti vendos me 2/3 e deputetëve, që do të thotë me 80 deputetë që duhet votojnë për ato çështje, ju lutem do të gjelin pas bërthyj. Një prej tyre është, ju lutem, ndryshimi i kushtetutës, miratimi i kushtetutës së re, plotësimi i kushtetutës. Për këtë kërkohet, ju lutem, 2/3 e deputetëve. Kjo shumicë asnjëherë nuk mund të sigurohet me këtë përbërje edhe në këtë përbërje të parlamentit, duke marrë parasysh atë që theksova përsëris polarizimin e raporteve të marrëdhënieve ndërmjet partive politike që marrin pjesë në parlament. Prokuroria Publike Speciale mori në pyetje gjykatësit e gjykatës administrative. Çfarë do të thotë kjo sipas jush? Po shiqoni tash, meqense punohet për land konkrete plus domethënë land penale juridike, shumë rand është unë si ekspert të them përpara se cili do të jetë epilogu. Natyrisht mendoj se prokuroria speciale në bazë atyre materialeve që ka grumbulluar, në bazë të dhënave konkrete, të cilat dhe për të cilat prokuroria speciale mendon se janë të mjaftueshme për ngritjen e një akt akuze, me siguri se në procedurën e matutëshme do të vërtetohet se ka ose nuk ka vepër penale. Fillohet prej asaj se prokuroria speciale ka prova për vepër konkrete penale nga gjyqtarët, por sidoqoftë jetë epilogun edhe fjalën e fundit e ka gjykata penale e cila duhet të prononcohet. Natyrisht
edhe për këtë rast gjithmonë një lutem duhet të fillohet prej asaj çka quhet edhe në kushtetut edhe në ligjin e procedurës penale prezumpcioni pafajësisë. Nuk mund të flasim akoma për fajtor konkret, për fajësi konkrete derisa një gjë e tillë nuk vërtetohet me vendim të plotfuqishëm të miratuar nga gjykata kompetente. Ishte kënaqësi profesor se ju patëm në emisionin 10 minuta. Faleminderit edhe ju për thirrjen. Të nderuar shikues, kjo ishte emisioni 10 minuta, pas pak lajmët në gjuhën maqedonase.